Si është një edje? Çdo gjë nga jeta e tyre private. Qëndroni në Ediela me ne. Përshëndetje për të gjithë miqtë e emisionit e Djela me ne. Tashmë në traditën e programit ton, ditë se historitë njërzore përbëjnë brumin kryesor të këti programi. Nuk janë historitë të njërzve të zakonshëm, janë ata që kanë më shumë dikim në jetët tona. Ndikimi cili bëhet më rëndësishëm, po të kemi parasysh që historia i paraprin angazhimin publik. Se cili nga ne ka një fat dhe një qëllim në jetë që askush tjetër nuk mund ta përmbush. Ultimi jetës në pajis me armët e domosdoshme për t'ja dalë në banë dhe ultimi i ti nuk është i shkurtër. Shihni pak. Ai vjen nga një botë tjetër, atje ku komunikimi është gjithmonë parsor. Ka studiuar në Fakultetin e Kulturës Fizike. Ata që e njohin nga pran, e cilësojnë si një natyrë dashamirëse dhe pozitive. Jeta është dinamike, e vrullshme dhe të rëmben në hapat e saj. Ndonjëherë duke të mundësuar sukseset dhe arritjet të cilat nuk i kishe menduar ndonjëherë, të shpije në vende të cilat nuk i kishe imaginuar dhe të nxit të mendosh se gjithçka është e mundur. Në këtë kontekst, ka gjithmonë shembuj që të frymzojnë dhe të bëjnë të kuptosh se po të dëshirosh diçka shumë dhe qetësisht të hedhësh hapat drejt përmbushjes së qëllimit, gjithçka bëhet e realizueshme. Bashkëshort dhe prind, një shembull i duhur se si Rafis Haliti, mposhtë çdo barierë dhe paragjykim, madje duke kaluar në vështirësi të panumërta, eksperjenca personale, të cilat e kam bërë edhe më të ndërgjithshëm për nevojën e ngushtme që shqiptarët kanë për integrimin. Ai është një politikan shembull, por mbi të gjitha, ajo çka të intrigon është historia që ai ka për të rrëfyer. Rafis Haliti. Udhëtimi i gjatë në jetë me shumë vite, më shumë se sa një luftë me kohën. Ka dashur t'i vjedhë kohës dhe ja ka dalë. Ka mbaruar studimet për kulturë fizike, antar i Bashkimit Demokratik për Integrim, koordinator i grupit parlamentar, profesor, ishte deputet edhe në ish-përbërjen parlamentare, më 31 korrik 2008, u zgjodh në kryetari i Parlamentit të Republikës së Maqedonisë dhe kryetari i Kanalit të Kuvendit, antar i Komitetit prej vitit 2002 deri në vitin 2006, në kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim e tjera e tjera. Pra, një formim i gjithanshëm që jep mundësinë që me pak shumë vullnet, me studime tashmë të hipotekuara, të arrijë të jetë një zë i rëndësishëm, që me pasionin që karakterizon të hyjë në politikë. Pozicioni i tij ka ngjarë i lëkundur me gjithatë kulminacionin në politikë ka patur si deputeti i Bashkimit Demokratik për Integrim. Pasioni i madh që ka dashur për të realizuar gjërat në jetë. I ka ndjekur ëndrat duke mos shfokusuar asnjëherë arsyen e angazhimit të tij më të rëndësishëm për të qenë i vërtetë si vetën. Andaj sonte këtë diel u zhvendosëm në Radush tek i nderuari Rafis Haliti, ndryshe si komandant mësuesi. I nderuar, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Mirë se ju gjetëm. Faleminderit që hapët dyet sot jemi ne këtu tek ju. Dyert tona çdo herë janë të hapura për mysafir, por edhe për shtëpitë televizive. Për programin tuaj. Shtu që unë që në fillim shpërzoj rastin përshëndes të lishikjus që për cilin këtë program. Mendoj se është një program shumë i qëlluar, e Djela me ne. Shtu që... Pak më lishëm dhe flasim për jetën tuaj private, biografin, pa politik dhe lëma është politikan. Gjithsesi. Para se të kalojmë me pyetjen e zakonshme, se si ishte Djela për ju, si për fillim kam huazuar unë sonte Shakespeare-in i cili thotë, e gjithë bota është një sken, burra, gra, nuk janë vetë si tjetër për vetë sa aktor. E vërtet është kjo botë, është një sken si mendon, në një mënyrë ose në një tjetër mënyrë, jemi gjithë aktor? Po ndajtë njëtin mendim, gjithsesi se çdo njeri është botë në vete, dhe gjithë njerëzit momentet saktuara do të kisha thënë edhe janë pjesë e asaj që thot
Shakespeare se gjithë jemi edhe aktor në një farë mënyre. Kush më shumë, kush më pak. Do të më pajtojni me këta? Gjithsesi. Ok, do kalim tash të diela, si shpërmendëm më herët. Si ishte diela për ju? Ishte diku apo jo? Çfarë ke bën? Çfarë ke ngrënë? Çfarë ke pirë? Në tregosh gjitha detajet e ditës së sotme. Unë zakonisht edhe ditat e diela mëngjes çojm pak më herët. Se tjertë, këtu në familje, them qohen pak më herët pasi dalë mëngjes eci në natyrë. Ishte bukur vërejta këtu edhe? Marqenin me vete dhe shqetis të mëngjes. Kafën e mëngjesit zakonisht edhe ditat e diela, pasi që ditat e diela edhe mjepet rastit të pi me antarët e familjes. Dhe pas të gjithë se planifikojmë, nëse kemi ndë një pun të angazhojme rreth punve të shpisë, kuptohet, dhe si zakonisht zgjedhemi ditat e diela, dalmi në natyrë kur është verës, përgatitemi diçka, them në piknik do kisha thënë, pasi që sikur në gjithë vendet, edhe këtu në Radush kemi vendet bukra ku dilet me familje dhe me familjen pregatisme në diçka gjatë ditës jashtë në tyre bukur e qetë. Dhe sot kemi qenë këtu në afërsi, kemi restorant në ku edhe praktikojmë të hangë drekën në restorant dhe kuptohet pas ditë. Për sëri u këthim në shtëpi dhe ja. E kishit edhe një nip të vogël, vërejta, i dëgjohet se do pak zani, po ndoshta në afrohet këndej do ta marrë, ta prezentojmë nipin e vogël Trimin. Kalojmë tek fëmiria, dyrë rëkthej në një kohë shumë më herët. Cilët janë kujtimet më të bukura rreth fëmirisë tuaj? Fëmiria jonë ka qenë shumë ndryshe për kësaj që është sot realisht, por çdo gjeneratë që jeton në kohë që kalin në atë kohë, apo jetor, ka jetuar në atë kohë, gjithsesi se ka momente mjaft të bukra në jetë. Momentet e mia të bukra. Ndo një moment pak më i veçantë, cilin e mban me jetë edhe sot e kësaj dite? Po, moment i parë, kur kom shku klasa e parë në shkollë, është një moment që nuk harohet realisht. Ishte një gëzim i madh për ne atër, ja, t'jesh klasa e parë, t'njoftohesh me shokët në klasën e parë, dhe kështu me radhë. Momentet tjera gjithsesi se kanë... Keni ndjekur domethënë këtu në Radush? Po, në Radush. Gjithsesi se moment më kujtohet për s'pari herë kur baba plak ka marrë për dore dhe kemi shku në Shkup në qytet. Për mu ishte një gjë shumë... Me si presi. Po, me si presi. E pritë që atë moment kemi uthtu me tren dhe kuptohet qyteti ishte diçka që pa parë për mu në atë kohë, pasi që isha 5 vjetë që ashtu. Dhe kam edhe shumë kujtime tjera, kuptohet, si qdo fëmi tjetër edhe unë, kam përjetimet e mija. Më pas, arsimin e mesët, u zhvendosët për në shkollë? Po, shkollën fillore këm kry këtu në fshatin Radush, shkollën fillore fa i Kornica, pas të i këm vazhdu në gjimnazin Zef Lushmarku në Shkopë. Keni uhtuar gjdo ditë? Po, gjdo, jo që kemi uhtu, ne ashtu ka qenë orari trenave, ne është da gjdo erë të qomi në 4 e gjisë në mëngjes që në ora 7. Me thënë transporti ka qenë gjdo herë me trenë? Po, në kohën kur unë kom qenë zansë, rruga s'ka qenë asfaltuar, as për Tetov, as për Shkup, kështu që këto gjera ka ndodhë ma vonë. Vetëmi mjeti komunikacionit ka qenë treni dhe ne u detyroshme që në ora 5 t'jemi në stacionin e trenit këtu, pasi që... E vërejta, kënde ishte shumë afer? Me atë tren mund kishme mundësi që t'jemi në kohë, në orët e para, pasi që nëse nuk uftonim ma treni, nuk shmi orën e parë. Dhe them të gjdojrë, derisa këm qenë zansë, jam që në ora 4 e gjithë që në ora 5
jem në stacion dhe kuptohet po ftojmë për shkup. Dhe pastaj kom vazhdu fakultetin edukatën fizike, po ashtu dy vjet të mbarë. Përse pikërisht në edukatë fizike? Qysh ty? Ose prej më herët jeni marrë me futbol, keni patur për hobi? Pse, unë që them të drejtën pasion dhe të them kështu e kam historinë, ku pa qef shumë të lezër histori, por sportin e kom adhuru, e kom dasht, mm-hmm. i gjitha dhe përcaktimi im ka qenë që ja, kontribuaj në sport, të kontribuaj rrethit ku jam unë dhe kështu më ratë, po mbi gjitha unë e kom dasht të profesion dhe e du, edhe sot. Gjithsesi se si ri këtu në Radush në atë kohë edhe pse të shqiptartë nuk ishte shumë klube sportive. Ne në Radush jemi organizu që në atë kohë kemi pas klubin tonë të futbolit këtu i cili ka garu në ligën e ditë, do të thoja të Maqedonisë në atë kohë. Dhe në basë them që kreva fakultetin, kom jam punësu si arsimtar në shkollën fillore Fejkon Nica, ku kom punu 20 vjetë. Jo shumë vite? Po, jo shumë vite, por jo edhe pak, ka qenë knatësia ime, them, kemi pas një kolektiv, do të thoja, jetë mirë, po të mrekullueshëm. Edhe pse kur kam punu në shkollë, kanë qenë kohëna shumë të randa. Do të thoja, po kam pa fatin të punoj edhe me arsimtar që kanë mësu babën tim dhe pastaj edhe unë kam qenë zanë si atire dhe unë kur më punësova edhe i kam pas edhe kolegë. Them arsimtar të cilët për mu kanë qenë i edhe ngelin i e. Si çdo i ri, si çdo fëmijë që të arsimtari shef, diçka të shejt, atë arsimtarët për ne ashtu kanë qenë. Uroj që edhe une të nxënës të mi të gëzojat. Pa tjetër. Atë respekt që ne kemi pasë ndaj arsimtarëve tonë. Për posë kësa, ju keni qeni angazhuar edhe në luftën e vitit të 2001. Si kanë qenë emocionet në atë kohë? Po, unë e kom thënë edhe publikisht e them edhe sot se lufta nuk është lojë, lufta është diçka që është diçka e fundit që njeri ju vendosë dë bëje në jetën e vetë, pasi që asë kush prinesh, asë ka dasht, asë donë luftën, se cili prinesh normalisht e duam jetën, e duam familjen, po lufta është moment kur duhet ndahesh nga familjen, nga shokët, gjithsesi se gjithë sakrificën dhe rrezikun e merr mbi vete që të bësh diçka. Them luftat nuk bëhen për qefet e dikujt, por luftat apo luftat tona shqiptare kanë qenë çlirimtare dhe kuptohet kanë qenë momente të veçanta për mua dhe momente të shejta. Unë kom qeni kiqen edhe në luftën e Kosovës, pas të edhe këtu në Maqedoni. Them, ne nuk e deshtëm luftën asë në Kosovës, Maqedoni, po luftat në imponun nga politikat e gabuara. Dhe të rojnë atë kohë me shpërbërin e Jugoslavis dhe këtu në Maqedoni me miratimin e kushtetutës të vitit 90 që Maqedoni au bërë shtetë i panvarën ku Shqiptarë të trajtuan me atë kushtetuat si kur të jenë ardhacak të punë, apo punëtor, kraho, që vinë për i diku tjetër. Nuk me kushtetuatën në 92-shës Shqiptarë në Maqedoni nuk ishin atë status që kanë pas edhe në kohë në Jugoslavisë, këtu mrenda në Republikën e Maqedonisë. Dhe lufta është diçka e fundit atë që e thashë që një popull, një njeri vendosë të bëjë edhe luftë për të kërku drejtat. Këtu në Maqedoni luftum për drejtat tona, pasi që ne kemi vlerësu se Maqedoni është vendi jonë, është atë dhe ojonë dhe normalisht ne jemi popull autokton këtu dhe nuk
nu că mund të përbaloj atë që ne trajtohemi si qytetarë të rindit ditë dhe të jemi të përbuzur dhe këto ishin motive dhe të kisha thënë pse edhe ndodhi lufta e 2001-shit. Të një e përmendëm luftën në Maqedoni, por edhe në Kosovë. Do në nësjarosh pak rastin me Dajan e Shkupit, Habit Loki, në lidhje me shtabin në Kumanov? Habit Loki, ata që e njohen, ka qenë një veprimtar shumë i madhë. Për mu një mik, një shok, që edhe sot e kësaj dite në mungon, pasi që a i ka ndru jetë. Këm pas një bashkëpunim shumë për mirë me Habit Lokin dhe kur shtabi u QK-s i ushtrisë qlirëntare të Kosovës u këthi për zditi erë prej Rëmbuje, pasi që për spajrej erë u këthin prej Rëmbuje dhe hinë në Kosovë në përmet kanaleve tjera që dhe për zditi erë erdha Habit Lokit e unë, biseduam pasi që ne vepronim bashkë dhe më tha shtabi u QK-s është në Maqedoni, duan sa më shpejt të futen mbrendi të Kosovës, por ja që kufit janë të minum, po thuaj se ishin të blindum kufit e Kosovës nga okupatorët sërbë. Dhe nuk merë tha askush përgjëtsin që garantoje që mund të ishti e mrena tinë në Kosovë. Bisedum rrëth kësaj teme dhe më tha që ka mendon, i tha shumë garantoj thësh se pjesën që unë do të ambulloj, garantoj dhe do të mundohem të bëjë punën ashtu si që është ma mirë, që gjatë rukëtimit mos të kendo një shqetsim edhe kështu më ratë. Në regullaj u largu shkoj, unë nuk e pritat nesit mbramje, ishte them mbramje në terë ertë dhe une tha kemi ndu mirë për atë që bisedu mbramë. I thash po kemi ndu. Po kjo punë shkon me krijem, mu më qesh, thash, pse thash aq me rëndësi është kokaime, thash, kur është në piqe shtapi u QK-s, pasi që ishte një përgjithsis shumë e madhe për mu, në them përgjithsis shumë e madhe, pasi që si kur neve të na bjente shtapi u QK-s, këto në Republikën e Maqedonisë, s'pak unë ashtu e përjetoj atë se do t'ishte tur për gjithë shqiptartë, në Republikën e Maqedonisë do t'ishte tur për vendlindjen t'i me radushëm gjithësësi se një njollë shumë dzes do t'kishte dhe familja i në unë i mendoja këto punë se ishin momente historike kur gjithë si të shqiptarve dhe por edhe të opinionit ndërkomtar gjithësësi ishin të orientum nga Kosova po në krije po shtrisë qlirëntare, komtare, ishte shtabi, o që ka sa që më tha që agim qeku edhe tjertë. Dhe kjo ishte ajo përgjithsi që une mendoja që ishte një përgjithsi shumë e madhe dhe i them a është atë shme rëndësi kokaime kur është në pitje shtabi edhe më thotë pësus nuk kam qka bisedojmë ati, i thërë bane punëm, u murëm vesh kush për deri ku e mbulon terenin. Jeni dhe akurtu? Dhe bëm punën ashtu si që e kishme planifiku, shtabi u QK-s këtu të ne kuptohet shokët me cilët bashkëpunonim gjatë luftës Kosovës, edhe shumë tjerë që sonde nuk mund t'i përmendi e emna. Kanë sjellë shtabin u QK-s për Kumanove, mbaj me në mirë vetura ku ka qenë shtabi u QK-s, Hashim Thaçi dhe tjertë, ka qenë me tabelat e vranjes. Dhe ne i kime marrë pas të kemi artë të shpia. Normalisht unë kom marrë gjitha masat që siguroj edhe shpinë time dhe fshatin në Mazjanë. Dhe rrugën gjatë të cilës u dashke ne dhe të rukëtojmë.
E them këtë pasi që nuk ka qenë letë. Në Radhush këtu ka qenë e vendosur edhe stacioni policor, po ka qenë e vendosur edhe kazerma ushtarake në altë këtu në malë dhe ne u dash këtë kalem edhe pjesën tonë kënetë maqionis, kuptohet pa mos me. Amos me ndodhë diçka, kuptohet, nga organet e shtetit dhe u dash këtë kalojmë edhe kufirën, kuptohet, me Kosovën, cilën e kontrolonin sërbet në atë kohë. Kështu që ishmi të organizuar mirë, thëmë, ka qenë një ilegalitet shumë i thellë i joni, kemi qenë shumë të kujdesshëm, pasi që shërbime Gjugoslave kanë qenë, të shtrira gjithkundë, komunikimin e kam bajt me shtabin e UÇK-s, me të brigadës të Hamit Elezi nga Fort Loku. Edhe luftarë që kanë ardhë, bëjnë sigurimin e shtabit UÇK-s në atë kohë, nuk e kanë ditë se presin shtabin UÇK-s, por edhe shoqërusit e mi, që kanë qenë me mu, e kanë ditë se kemi gazetarë me veti, kanë qenë pak persona, të rrethim që e kanë ditë se kush do të vije në Radhush dhe kush do të jetë në rrugë me ne. Kemi qenë mjaftë të kujdesshëm në këtë drejtim dhe falë Zotit, kalojmë mirë. Përpos Abit Lokut, ndaj së Shkupit, Ndjerit, ju përmendët se keni ka patë edhe luftëtarë, miqtë të tjerë në këtë kohë, keni bashkëpunu, por edhe sot e kësaj dite keni disa miqë, me të cilët të ndje jeni, vazhdoni të jeni në mitësi edhe sot e kësaj dite. Njëri ndërta do të ndjekim në vazhdim me disa vargje të cilët janë për ju, vargje të bukra. I ndjekim. Me mësuesin njihemi prej rinie dhe shoqëria jon vazhdon të jetë edhe sot e kësaj dite. Ndoshta nuk mund të gjej fjalet që ti përshkruaj të gjitha përjetimet, por mund të veqoj që ajo që e kam bajt gjallë shoqërinë tonë, edhe sot e kësaj dite, është ideali, vlerat kombëtare dhe qëllimi për të bërë punë të mira. Ajo që më bën të ndjehem krenar është kontributi jonë në luftën e Kosovës dhe pastaj lufta e vitit 2001, ku unë kam qenë komandanti togut dhe kam pasur nderin që mësuesin ta kem komandant brigade. Lufta ka qenë një përjetim që nuk përshkruhet me fjalë, por brigada jonë, falë strategjisë komanduese të mësuesit, kemi korur fitore në çdo betejë. Ishte nderuari Murtezan Osmani, i cili tha se ka pasur nderin që mësuesin ta ketë komandant brigade. Më thonë, jeni kështu shumë kohë më herët. Unë me Murtezan Osmanin njihemi prej rinisë këtu në fshatë, kështu që ka qenë knatësia ime, përveç tjerave që t'jemi bashkë edhe në aktivitete, që atë që e thotë Murtezani në ka lidh ideali. Por unë do të them për Murtezanin se është një person me të vërtet që pak fletë shumë punon. Unë ju them sincerisht, gjdo herë kur shok që i kom pa në organizim të rrethit të ngusht, kur kanë marrë detyra dhe i kanë kri detyrat me përgjësi, njëndër ata është edhe Murtezan Osmani, pasi që kom pasë edhe tjerë, njëndër ata të bashkëluftarët, por them ka qenë knatësi ime që veprojmë bashkë, dhe qofë luftën e Kosovës, ku edhe ai ka qenë në përcjellje të shtabit të UÇK-s në sigurimin e rrugës dhe qoftë në luftën e Maqedonisë. Pasi që unë kom pas besim plot të kaj dhe jo rastësisht ka qenë komandant togu, ka marrë pjesë këtu në Radhush bashkë me bashkëluftarë tjerë, kuptohet, në luftime që janë shpillu. Dhe është një aktivist, do të thoja, i mrekulloshëm që ka dhënë kontribut jashtëzakonisht madh qoftë në aspektin kombëtar, por edhe për problemet me cilët janë ballafaquar bashkëvendasit e mi, ka kontribut gjithkund, kështu që
Edhe njëherë them, është knatësia ime që e kom pas bashk luftar dhe bashk veprimtar. Ne edhe sot e kësaj dite me Murtezanin, sidomos një ditë javët, pim kafën e mëngjesit edhe me shok tjerë, për një ndër ata është edhe Murtezani. Them, njëherë javët mas paku takohemi, ndrojmë mendime qoftë kaluarës, qoftë edhe për të ardhmen. Ka njëherë marrë edhe kritika për gjatë kohës që kom qenë politikë, pëse kjo punë nuk bëhet kështu ose bëhet ashtu, po si do tjetë ne i debatojmë temat me shokët këtu, dhe është knasia ime, them, që s'paku njëherë javët i takoj shokët e luftës, shokët e fëmirisë. Uroj që kjo miqësi të vazhdoj deri në fund të jetës. Nderuar Murtezan Osmani, falënderit shumë për kohën. E përshëndes edhe unë. Ndaj neve. U kyçët edhe në politik. Përse pikërisht me Bashkimin Demokratik për Integrim? Po që them sinqerisht, gjatë kohë jam mendu atë kyçëm në politik apo jo, mbas luftës së 2001-shit. E them kërë pasi që unë kom qenë i vetëdijshëm se pavarësisht çfarë personi, vetë kiqen politik, me dashje, pa dashje, bënë edhe kundërshtar. E them kërë pasi që ne që ishme në luftën e 2001-shit, derin për fund, dim të luftës, 2001-shit, kishme një përkraje, që është zakonshme të kisha thanë të gjithë popullatës shqiptare, të cilët u vunë pas në se cili kanë dimu në format të ndryshme. Dhe kjo ishte ajo unë pse në bas si përfundoj lufta, jam mendu gjatë ati në politika, jo përshkak se në politik edhe ata që të kanë dimu gjatë luftës, edhe ata që të kanë dashur, si njerit kanë respektu me një farmanire vetë kiqe në politik, shkakton një, do të thoja, një vit ndarjes me persona, me njerës cilët kanë qenë me ti, po ja, ata nuk e shohin vetën atë subjekt politik dhe me një farmanire i bën edhe kundërshtar, do të thoja, politik. Por, si do tjetë unë u kiqa në politikë, pse u kiqa, kisha parasysh se elitat politike dheri atëherë, si pas me, nuk kishin bë punën e vetë ashtu si që duhet, nuk kishin majtë premtimet të cilat kishin dhanë para elektoratit, pasi që premtimet e viteve 90 ishin të mdhaja, dhe pas të pas, vitit diku 94-95 fillon zhgënjimet ndaj subjekteve politike që u krijuan aso kohë në Republikën e Maqedonisë, për shkak se pothuajse asgjë nuk arritën në prej asaj që premtuan vitet e 90-ta edhe të realizojnë. Ku me fajnë vet, ku pa fajnë vet. Them, jo rastisht e përmenda kushtetutën dhe unë vlerësova se do të është më mirë, unë vlerësova, them, bashkë me shok të luftës, cilët, me cilët edhe jemi sot, në Bashkimin Demokratik për Integrim, se duhet formuar një subjekt politik dhe ajo që ishte fituar me luftë që edhe të implementohet, do të thoja, në jetën e përditshme me ndryshimet kushtetuese dhe kështu me radhë. Tani u pendua që u futet në politik? Jo, ja, nuk jam pendua, jo them sinqerisht, do të thoni me siguri publiku, do të thote pse më su, se nuk është pendua. Ne kemi ba shumë punë për këtë popullatë. Them, unë gjderë këthehem atje ku ishmi para 2001 dhe pas 2001. Unë në politikë ndjej knatësinë, ja edhe si deputet i Bashkimit Demokratik për Integrim, ku kom dhënë kontributin tim aq sa kom mund dhe kom ditë. Është knatësi për mua që gjatë asaj që kom qenë në politikë, ja më dha rastit votoj zyrtarizimin e dy universiteteve shqiptare, gjatë që është ëndër e çdo njeriu që merret me politikë edhe kështu me radhë, sidomos e neve shqiptare, nuk po flas për punë tjera që janë bërë, pasi që në bas 2001-shit kemi pas momente shumë të mira,
them, të realizimit të platformës politike, por normalisht si në jetën e përditshme edhe në subjekte politike ke edhe zhgënjime, qoftë nga shokët, cilët marrin të tjera që të realizojnë platformën politike për cilën kuptohet dhe jemi përcaktuar. Mi qenë edhe kry parlamentar i kuvendit, po ashtu dhe deputet kuadër i kësaj partije. Ka qenë knatësi, ju them, unë kom qenë koordinator DR, koordinator i grupit parlamentar, them, di mandate. Di mandate kom qenë edhe nën kretar kuvendi, e them shumë me sinceritet, kom pas një bashkëpunim të shkëlqishëm me gjithë deputetët. Them, kemi pas një bashkëpunim, kemi koordinu aktivitetet tona mbrenda kuvendit, kush në cilën tem do të debatoje, për shkak se në kuvend ati për ati kryon edhe momente cilat nuk mund t'i parashofsh, për çdo herë kemi pa një bashkëpunim shumë të mirë, çdo herë jemi koordinu me kolegët, me kolegët. Ata që inshallah ashtu unë si që jam i knaqër me punën që kanë bë kolegët e mi deputet, inshallah edhe ato jenë të knaqër me punën unë që jam mundu të koordinoj, që se cili deputet me të vërtet vijen shpreje dhe t'jape më të mirën nga vetë vetë, unë jo mundu të prej gjithdo deputetit në zirat, maksimumin që ai mund t'jape për kuptohet për mbrojtjen e platformës politike dhe mbi gjitha kom pas parasysh se gjithdo deputet ka përkrasit e ti, gjithdo deputet ka edhe elektoratin e ti dhe jo mundu që me të vërtet vijen shpreje gjithdo deputet. Mendoj se jo që mendoj, bindjet e mija janë se në sukses i kemi kri ato detyra që i kemi marë, kuptohet më brenda grupit parlamentar. Për këtë që përmendë se jemi të kënaqur dhe sa janë të kënaqur, do ndjekim në vazhdim një material i përgatitur nga kolegu juaj, Tahir Hani, dhe më pas të rikthehemi sërish. Kur parashtrohet pyetja, bashkëpunimi im me Rafiz Alitin në periudhën kohore 2006-2011 mund të plasë vetëm fjalë miradije dhe një periudhë kohore në të cilin kemi pasur një bashkëpunim të përkryer në atë periudhë kohore, qoftë në periudhën kohore 2006-2008 si deputet, ndërsa Rafiz Aliti ishte koordinator i grupit parlamentar, ndërsa në veçanti mund të plasë për një bashkëpunim shumë të mirë me Rafiz Alitin në periudhën 2008-2011, kur unë kam qenë koordinator i grupit parlamentar, ndërsa Rafiz Aliti ka qenë kryetar i parlamentit. Në këtë periudhë kohore në veçanti në periudhën 2008-2011, ne kemi pas një bashkëkoordinim të gjithë veprimtarisë Bashkimit Demokratik për Integrim në koalicion me partnerin VMRO-DPMN. Në këtë periudhë kohore, ne në grupin parlamentar arritëm të kemi koordinim të përhershëm, një koordinim në të cilën gjithmonë kishim rend dite dhe përcaktonim pikat senzitive për të cilët ne të duheshte të ndajmë detyrat tona dhe në këtë drejtim të mund të mbrojmë në mënyrë të dinjitoze të gjitha ato pikat të cilët ishin senzitive në periudhat e ndryshme kohore. Unë mund të them atë se gjatë procesit të koordinimit në koordinimin e përhershëm që e mbanim gjithë të hënë tek kryetari i parlamentit në atë periudhë kohore Trajko Veljanovski, unë dhe Rafiz Aliti gjithmonë kemi qenë të koordinuar dhe gjithmonë të gjitha pikat i kemi mbrojtur në mënyrë dinjitoze, por mund të them, në veçanti mund të them se gjithashtu në bashkëveprim me Rafiz Alitin si një kryetari i parlamentit, ne arritim që në kuvendin e Republikës së Maqedonisë të bëjmë një përbajsim dinjitos të shqiptarve dhe të arrim kuotën e 26% të përfshirjes proporcionale të shqiptarve në këtë institucion kaq të rëndësishëm.
Në koordinim gjithashtu tek kryetari i parlamentit ne kishim ndikimin ton të denjë në drejtim të asaj se si duheshe të përcaktohet rendi i ditës, cilat pikat duhet të futen në rendite, apo edhe cilat ligje do të mund ne ti, në mënyrë të koordinuar me partnerin e koalicionit do të mund të propozonim për miratim në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë. Dua të theksoj edhe faktin që Rafiz Aliti ka pas një qëndrim të përdinitoz si në aspektin e bashkëveprimit me kolegët deputet, ashtu edhe në aspekt të mbrojtjes të gjitha proceseve politike, apo si të them, ai mëse shumë të merte fjallin në Kuvendin e Republikës të Maqedonisë, dhe mbi të gjitha kishte debate mjaft konstruktive dhe mjaft të profesionale në aspektin e ligjeve apo miratimit të raporteve të institucioneve të ndryshme dhe jepte gjithmonë propozimet të ciklit ishin në drejtim të avancimit të drejtës së shqiptarëve. Në këtë drejtim disa çështje ishin shumë të rëndësishme dhe mund të theksoj atë se Rafiz Aliti në të gjithë periudhën kohore dha një kontribut shumë të rëndësishëm në drejtim të vendosjes së rregullës në pjesëmarrjen në seancat e Kuvendit të Republikës së Maqedonisë, të një raporti mjaft kolegial në grupin parlamentar dhe unë mund të kem të them atë se grupi parlamentar në periudhën 2008-2011, por edhe 2006-2008, ka qenë mjaft kompakt, ka qenë mjaft solidar me zveti, kemi pas raporte shumë të mira në me zveti, por gjithashtu ka pasur edhe një përfaqësim të denjë qoftë në raport të paraqitjeve publike në mjetet e informimit, qoftë të paraqitjeve në foltoren e Kuvendit të Republikës së Maqedonisë, sepse në atë periudhë kohore kemi qenë mjaft të koordinuar dhe mjaft të dinjitos. Unë do të përfundoj mendimin tim për personalitetin e Rafiz Alitit me konstatimin se Rafiz Aliti ka qenë një personalitet i cili në periudhat e ndryshme ka dhënë kontribut të çmuar. Ndoqëm disa fjalë nga kolegu juaj Tahir Hani, knejtësia ishte veçantë. Në them me shumë sinceritet që kom pas fatin që... Përmendi shumë momente të mira, shumë fjalë të mira. Kom pas fatin, në them, që unë kur kom qenë nën kryetarë, pikrisht Tahir Hani të jetë koordinator i grupit parlamentar, atë që e tha Tahirin do shtonë përsëritëm me të... Ne gjdo ditë jemi taku në mëngjes bashkë me Tahirin dhe Afet Mahmutin ka qenë nën sekretari Kuvendit, kemi pi kafe në mëngjesit në kabinetin tim, normalisht gjatë asaj kohë kemi bisedu për ngjarjet, kemi ndru mendimet, informatet, se për ngjarjet që ndodhin në Kuvendit dhe kështu me radhë, atë që e tha Tahiri gjdo e në mënirë të koordinume, me bashk me grupin parlamentar, kemi nda dhe tira tona. Dhe kështu me radhë, unë falimderoj Tahirin, sincerisht, për fjalët miradije që tha për punën tonë që kemi banë Kuvend. Unë e thash ma herët se ka qenë edhe knatësia ime që të bashkëpunoj, bashkëveproj me grupet parlamentare cilat kemi qenë në Kuvend, sincerisht, mbi gjitha për ne. Nuk ka qenë interesi personal, ka qenë interesi kolektiv i Bashkimit Demokratik për Integrim Ideali të realizojmë ajo që garantohet me marrëveshjet e orit, sidomos të realizojmë, kuptohet, në interes të shqiptarëve dhe kështu me radhë. Pikrisht ki ideal që e përmenë edhe Tahiri, neve në ka motivu, në ka shtit, punojmë ma tepër që thjesht të them mos të shkelmi mbi atë që kemi sakrifikuar në të kaluarën gjithë ne si popull. Dhe
Për Tahirin mund të them dy tre fjalë, se është njëri, njerëz si njëri është jashtëzakonisht i mirë. Një sigur e juve. Është një njeri që 7 vjet ja ka falë, do të thoja, për interesa kombëtare, ka vuajt edhe burgjet, dhe për burgjet të ndryshme të ishi Jugosllavis. Dhe them, ka qenë bashkëmendimtar, ne kemi ndurë zërë informatat, po mbi gjitha, ja kemi pa një ideal dhe ndoshta ideal. Jo ndoshta, po ka qenë unë rëfisi, jo në që të realizojmë sa më tepër votëm ligje, të mësojmë, marëm iniciativat ndryshme që edhe ligjërisht shqiptarët mund të ndjenë në barazinë edhe publikën e Maqedonisë. Tani, ndërime tonë e nderuar Tahir Hani, më ngelën sytë të këto mbërësirat këtu, po ashtu edhe të kafeja se në uftof. Dë shkëputemi këtu për pak publicitet, të provojmë kafe, dhe më pas të rikëthemi sërish. Si është një edje? Çdo gjë nga jeta e tyre private. Qëndroni në Edje La Mene. Nëse dëshironi që obori i shtëpisë tuaj të duket bukur, e vetmja dhe më e sigurta që me profesionalizmin e saj mund të bëjë çudi, është Chicago Stone, e cila me tullat dekorative amerikane krijon një parajs të vërtet. Chicago Stone gjendet në Gostivar në hyrje të fshatit Traven. Si është një edje? Çdo gjë nga jeta e tyre private. Qëndroni në Edje La Mene. Ishte kafeja të cilën e provuam këtu në Radush tek i nderuari Rafis Aliti. Tani unë jam shumë kurioze tek çdo misafir, tek çdo politikan të di edhe takimi me bashkëshorten. Çfarë mban mend rreth takimit tuaj me zonjën Hajrie? Edhe pse kanë qenë momente interesante në atë kohë, jo si tani. Normal që çdo gjenerat, unë e thash edhe më herët, ka momentet e veta dhe ambientin që e rrethon. Nuk kohët tona, kuptohet, vajzat kanë qenë të mbillura, nuk kanë qenë si kur sot, s'paku këtu në Radush edhe të them kemi lirin, të shkulluara edhe kështu më radhë në kohën tonë. Them kanë qenë të mbillura, mbaronin klasën e 8 dhe ati ishte fundi shkollimit tyre. Po, unë e njofë që më herët për i fëminie, pasi që edhe bashkëshortja ime është për i fshatit Radush. Dhe kuptohet, ne kemi pa lidhje miqësie në atë familje dhe e njof për i fëmirie. Dhe si jemi njoftu... Mban me moshën, cila ka qenë moshën? Po, moshën ka qenë kur unë këm qenë në fakultet, kuptohet, këm qenë me një familje afër shpisë atyre. Ja, do të thoja, një dashuri në shqitim parë kështu. Dhe prej asaj, normalisht kemi këmbirë në atë kohë letra, pasi që në atë nuk ishmi... Nuk ishmi telefonën, nuk ishmi mjetët tjera, se si... Dhe... Kemi pas personin i cili ka bajt letra, të them kështu. Dhe në basë asaj, normalisht... Ne kemi vendosë si familje, pasi që i kemi pëlqesë si familje dhe unë vazhën atër bashkëshorten. Ka pëlqesë edhe kemi qumë sitë, sikur qdo kusht tjetër atër që vëpronim. Dhe u fejuam, po edhe në basë fejesës takimet tona nuk kanë gjenë të lira, që unë dalë sikur sot shëtisim e bashkëshorten. Do shtë ndë njerë jemi taku natën më sheftas prej prindve, familjes asaj edhe kështu më rakë, por janë momente, do të thoja, mes nesh që nuk harohen, normalisht. Sikur që them gjdo gjenerat që ka momentet e veta, sikur gjdo i ri që ka përjetimet e veta edhe gjatë asaj që njoftohet me bashkëshorten, apo me shokën, do të thosha, më të ngushtë tjetës. Në kejle, të me thonë, thjesht një kujtimi bukur. Po. E gjithë kjo dashuri,
është kurorëzuar, kam përshtypjen që destinacionet më të vërteta të suksesit në jetën e Rafi Salitit janë edhe katër fëmijët tuaj, Arjeta, Minirja, Tuta dhe Besforti. Njëri ndër ta ka përgatitur disa fjalë për juve, fjalë të mira, po ashtu, ku do t'i ndjekim në vazhdim. Tani ishin disa fjalë nga djali i nderuar i Besfort. Ose do vi me juve, ose më merr me veti. Po, pa që e thot Besforti, edhe unë kom dje, edhe unë kom dje si, jo vetëm si djalë, por edhe si një shok. Djali i vetëm në familje. Po, edhe pse ka qenë djali, djali vetëm që thonë në familje. Kom pas raporte shumë të afërta me te. Edhe si fëmi, kom pas një besim plot, pasi që Besforti që në luftën e Kosovës ishte 15 vjetë gjysë në atë kohë, i kom dhënë detyra nga më të ndryshme dhe edhe pse ka qenë i ri, do të thoja fëmi, po gjërat çdo herë i kam marrë me shumë përgjegjësi dhe përsëri them, falë Zotit nuk ka dështuar në ato detyra, një ndër ato detyra ka qenë po ashtu për cilë e shtabit UÇK-së dhe kështu UÇK-së ushtrisë shtirimtare të Kosovës dhe kështu më radhë. Ka qenë moment shumë i rëndë për mu, jo them sinqerisht, është e vërtet se më është drejtu me ato fjalë, edhe pse unë nuk desha që spaku atë natë unë kur vendosas me shokë që duhet në dalmi në malë dhe të kapë me armët në dorë për të luftu. Spako unë nuk isha planifiku që ajtë jetë me mu atë natë dhe është e vërtet se më është drejtu me ato fjallë, në prezencë edhe shokëve tjerë të mitë dhe ati i kom vendosë që i kom thonë, okej, okay, do të vishë me mu, po të kesh parasysh se kjo është luftë. Nuk është lojë. Nuk është lojë dhe nëse diku i kam hak në këtë drejtim, themi kam hak pikrisht shoqes dhe pjesës tjetër familjes, vajzave dhe kështu më radhë, pasi që asë unë asë Besforti nuk i kemi njoftu, se ne do të braktisim shpirin, do të ljarkomim nga shpia që bashkan gjitim luftarve tjerë, të ushtrisë shtirimtare, kombëtare. Dhe shpesherë shoqja ka rëfia që ajo ka mendu, se ajo nuk e ka ditë ku jemi. Në bazë ditëre ditëve ku marë vesh të se jeni në luftë, po nuk e disha ku jeni. Kur unë bombardoke të tova, thësha se Besforti me burin janë në Gratçanë, në këtë pjesë Shkupit ku ishme ne. Po kur bombardohi Gratçani, thosha inshallah janë në pjesën e Tetovës, ku atje po normalisht zer mendime të ndryshme. Po secili ka përjetimet e veta, po përsëri e them se jo si djalë, unë edhe sot e kësaj dite, gjithë temat i hapni, edhe në fakt temat familjare, por edhe ato kombëtare, kom pas një afërsi edhe kam atë afërsi
me Besfortin, femë edhe si prind edhe si shok. Kemi bë punë bashkë, s'paku. Puna është ajo që na ka afru, përsëri të themi mbi gjitha. Edhe Besporti, ndoshta është fajin, po ka qenë edukum ashtu, një ideal që për ideal kombëtar, zaherë ka qenë i gatshëm të kiqet në këto punë dhe t'jape prej vetë vetës atë që mund t'jepë një person. Dhe mendoj se pikrisht ajo që ideal kombëtar dhe medialin ka afruat shumë që unë të ndjej edhe si shokë. Andaj, faleminderit shumë Besfort që nuk na le vetën gjatë këtij rrugëtimi të kësaj të diele. Të jam mirënjohëse. Kam shkëput një pjesë, jam shumë apasionuar pas Freudit, i cili tregon një rast ku në kohën kur ka qenë në Vjenë, e ëma e tij ka patur edhe motrën nënën, i ka vlerë një piano. Edhe ana çdo herë brenda ditës me tingujt e pianos, aq shumë e ka bërë nervos, e ka shqetësuar Freudin, kështu që vendos me Freudit e merr dhe ja hudh pianon jashtë. A keni edhe ju në jetën tuaj diçka që ju bën nervos, të mundoheni të theni, të hudhni gjithçka jashtë, sikur me Freudit, vetëm të mos ndihet keq? Ai nuk kam pas ndonjë rast, unë nga natyra jam mjaft i qetë, kështu, po nuk them se edhe mund dhe njerë prej fëmijëve ose prej antarëve familjes nuk më kartë të unë, të hundra që thua, po për që të hudhit diçka edhe unë, po ja që në këtë drejtim gjdo ere kom bajt veten, pavarësisht them nga cili antarë i familjes edhe fëmijët, normalisht fëmija si fëmijë, ka edhe momentet e vete kur banë belaja të them në shpi, në atë moment nervozohesh, më pas kalon? Nervozohesh, por ja që unë nuk kam pandë një moment atë. Ose nëse ndodhë diçka me probleme, ishte trimi i vogël, u alargon ato nervoza, ato brenga? Po që them të drejtën trimi, basi që ishte vendimi Besfortit djali, koptohet në konsult me mu që t'jalan e imi në trim, Trimi është njëri parë në familje, që tash ne nuk guxojmë të marrëme vendime që janë kundërshtim me trimin, pasi që ai me një farë mënyrë edhe komandon me anëtarë tjerë të familje, që ka thot ai bëhet në këtë shtëpi. Pa tjetër, si thot trimi. Si me ndonë, thonë që njëri unë e matur është vështirë për ta hidruar, por pasi të hidrohet është vështirë për ta pajtuar. Ndodhet e ju? Falni gabimet? E dikujt? I fali gabimet, por atë që e thatë, kur i dhënohem e kam randa dhe të kontrolohet. Nuk i dhënohem kolaj, por kom pas momente që pas të edhe shumë randa kom të kontrolohet unë vetë vetë. Ju kujtohet ndo një rast? Shumë rast të më kujtohet, por nuk do t'i përmini. Të mos jenë publike. Okej, unë nuk do doja të mbaron të këtu, por me që minutat i kemi atë shumë të kufizuara, kemi edhe rubrikën, Shkurt e Shqip, është rubrika ku shikuesit nëse shumë t'i presin që të parashtrojnë pyetjet, kështu që në vazhdim do e ndjekim rubrikën Shkurt e Shqip. Çdoherë ju vërejmë me kapel, deri kur me kapel? Kapele është pjesë e imazhit tim e përditshmërisë time, kështu që unë vetëm në seancat ku vendosem se këtu në shtëpi nuk e baj kapelen. Dhe deri kur, deri në fund të jetës, pasi që dimë e njëshin për shkak të rrethanave që u krijuan dhe kërkesa do të e bashkëluftarëve ishte që unë të mbaj mjekrën dhe kuptohet të mbaj edhe një kapel. Shoh një orë në dorë, sa para e ke blej? Nuk e di sa para kushton, por do t'ju them se kam dhurat prej vllaut tim i cili punon në Gjermani. Populli thot, po u bëra nuse edhe njëherë, do t'di si të nusroj.
Ju, po të bëheshit edhe njëherë deputet, çdo të bëni ndryshe nga jo që keni bërë atëherë? Do të kisha bërë atë që kom bërë në mandatet kur kom qenë deputet, pasi që ju them sinqerisht, jo mundua të jap maksimumin dhe të jap më të mirën nga vetvetja. Si kur të ishit ministër i drejtësisë, çfarë drejtësi do të kishit drejtuar? Po, çdo herë ka ngel një brengë e imi edhe dirisa kom qenë edhe nën kryetare edhe deputet, edhe si mi nëse do të isha ministër, do të kisha bërë maksimumin që rastet e mëmtuara që ka ndodhë vazhdimisht prej kohës Jugoslavisë edhe deri ditët e sotët që s'paku ato rastet i zbardhe dhe të eliminohen në shoqërinë tonë. Keni bërë ndonjë betim ndonjëherë? Gjithsesi kam bërë betim kur jam bashkangjitë rradhëve UÇK-së. Cilat ministra mund t'i karakterizoni si mazgana? BDI, PPD, PDSH, etjerë, etjerë? Po, ministra Azgan nuk ka, s'paku unë nuk kom taku, po kom taku ministra edhe nga radhët e BDI-së edhe nga radhët e partive tjera. A mendonë se politika është gjithmonë arti të mundshmes? Ja. Çfarë fshihet pas termit ministra po deputet i shitur? Po, një ministra apo një deputet që intereset personali i vend mbi interesat kombëtare dhe të subjektit politik. Çdo të thot një numri një për ju? Po, numri një për mu do të thot të marrësh përgjegjësi, të udhëheqësh me një organizatë, të udhëheqësh me një kolektiv. Njeriu e bën zotëri kravata? Njeriu e bën zotëri sjelljet e tij, nuk e bën kravata. Cilët njerëz fillojnë fjalimin duke mos ditur çka të thonë dhe mbarojnë ato pa ditur se çka kanë thënë? Njerëzit që s'janë përgatitur, do të kisha thënë profesionalisht, në politikë njerëzit që s'kanë vizion, gjithsesi se kur e marrin fjalën nuk dinë çka thonë dhe nuk e dinë çka kanë thënë. Çka është frika për ju? Po, frika për mu, ashtu e kuptoj, është nëse diku i bën një padrejtësi, qoftë edhe një familje, duhet frikosh. Avokati i popullit, a ka si mision ushtrimin e ndjekjes penale në Republikën e Maqedonisë? Avokati popullit ka si detyrë dhe mision t'i ndigjoj vërejtjet e qytetarëve. A është e vërtet se kuvendi miraton kryeministrin, ministrat dhe zëvendës ministrat? Kuvendi voton kryeministrin, ministrat dhe kështu më radhë, po nuk miraton ligje dhe gjëra tjera në kuvend. A keni folë shqip ndonjëherë në ndonjë televizion maqedonas? Emision maqedonas? Po, kom folë, po kom folë shumë shkurt me atë që nëse ja ka pas rast feste dhe jam drejtu qytetarve dhe në gjuhën shqipe, ua kom arru festat. Keni patur probleme me polici? Kom pas. Cili rast? Ka shumë rast, kështë. Kom pas shumë rast, një dhe të rast është edhe dimi e njëshë. Gjithse se kemi pa problem. I kini i ndo njëherë? Ja. Nga qka pasuroni më shumë, nga sukseset apo nga humbjet? Unë gjithë dhe erë jam bështet në punën time, në djerësin tim, kështu që nëse këm arrit bëjnë dhe një pasurije, këm bëjnë me djerës. Blenë gjërat të shtrejta? Jo, ja, nuk këm blenë asë njerë. I friksohesh gruas? A i friksohem gruas, po. Po thuaj se gjithë ju friksohen grave, por ne kemi ndërtu atë raporte që unë mos friksohen, pasi që gruaja më ka pranu kështu që shja mune. Kënë e ke gënyu i për herë të fundit? Nuk kam gënyu, nuk më bagnat. Ku mendonë se do të jetoni pas disa vitesh? Po, maj amën dhe maj mirë se vendindja, pa më varsisht tjerve si ju duket, po ja që se cilë preneshë. Është i lidhur me një farë mënyrë në vendilje dhe unë planifikoj që vitet që pasojnë t'i kalojnë në vendilje më shokët. Dhe si me ndonë, kush është fajtore gjdo herë, Nusja apo Vjera? Po, fajtore generalin, në mënyrë generalin nuk mund flitet, por unë mendoj se Nusët duhet mendojnë se një ditë dhëtë bëhen Vjera, kurse Vjera duhet po ashtu të ndërtu ta mendojnë se edhe ato kanë qenë nuse me një kohë dhe të qenë mirë me zveti.
Ndoqëm rubrikën Shkurt e Shqip dhe para se të bëj përfundimin e emisionit, ku i ke kapelen? Po kapelen kur hinë në shpi e varit në bazë derë dhe të kisha thanë kapele është pjesë, jetës tim është pjesë e imazhit. Më erë pak më ndryshë përse pa kapelë, prandaj ju parashtrova pyetje. Po unë do t'ju tregoj një rast, kur kom qenë dimenishe në Likov, në Kumanov, ka qenë oda plot me bura, njemi filloj të flasë për mu, për mësusin. Unë isha në dhomë, ati pa ta nuk më kishe njohë se isha pa kapelë. Them në Likov, kemi qenë dhe një prej bashkëluftarve thot për nëse e shem mësusin, a ishte mjafti më shumë, diku 75 vjeçar. Qka kisha bërë, tha e kisha qafë, edhe ma solën kapelen e vuna në dhomë, a i kur më patha, po, tha me vërtet që në kam sosi, pësta ju daloj. Unë që unë kam dhe më përqafoj, kështu që thënë kapela është pjesë e imazhit. Mirë, tani ne për fund kemi edhe një dhuratë për juve, është një kolare të cilin e nda në butiku Pisero që gjendet në Palma Mall të tokë, Pisero kujdeset çdo herë për emisionin, politikanë të emisionit të Djela me ne. Shpresoj si do e pëlqesh dhe uroj ta përdorosh me shëndet. Faleminderit për dhuratën, faleminderit që më dhatë mundësinë në emisionin tuaj, po ashtu që janë pjesë e emisionit dhe pjesë atyre që përcjellin këtë emision. Ishte knasia ime. Faleminderit gjithashtu edhe për juve që na dhatë mundësinë të shohin shikuesit, të ndjekin shikuesit një model të një njeriu të suksesshëm, siç është i nderuari Rafi Saliti, komandant mësuesi. Atëherë faleminderit shumë dhe shpresoj se të takojmë sërish në ndonjë intervistë të ardhshme. Gjithsesi me kënaqësi. Bashkë me ju të nderuar shikues do të takojmë të dielën e ardhshme. Deri atëherë mirëmbeç. Si është një dje, çdo gjë nga jeta e tyre private. Qëndroni në E Diela me ne.